Në ndim të të huajve që do të zgjedhin të vizitojnë Shqipërinë jo vetëm për turizëm veror, por dhe kulturor apo dimëror, do të vijet në dispozicion dhe inteligenca artificiale. Nga prezentimi i kalendarit komtar turistik të ngjarjeve kulturore, Kryeministri Rama u ndal dhe tek rëndësia e projekteve që do i vinë në ndim sektorit të turizmit. Do të vazhdoj të përmirësohet apo të pasurohet më sakt më tutje, edhe me një gjenerator të inteligjencës artificiale, i cili do t'i bëj të mundur të gjithë turistëve dhe vizitorëve që të bëjnë personalizimin e planeve të tyre të udhëtimit. Kryeministri foli edhe për projektet infrastrukturore që do i shërbejnë edhe mëtej turizmit në Shqipëri, teksa njoftoi se pas ecurisë së mirë të aksit të Mankashar, do të hapet gara edhe për segmentin Milot-Balltren. Duke filluar nga tuneli Llogaras, një ide e vjetër, një zotim legjendar i të gjitha forcave politike, duke vazhduar me aksin Tuman-Kashar, një aks jashtëzakonisht i rëndësishëm, me aksin Tuman-Kashar përfundon vetëm një nga segmentet e tij. Në ditët në vijim nis puna për segmente të tjera. Ndërkohë kryeministri njoftoi se ka filluar puna për portin turistik të Durrësit dhe të Vlorës, teksa ky i fundi do të përfundojë punimet brenda këtij viti, ndërsa pritet të hapet gara edhe për aeroportin e Gjirokastrës. Pjesë e prezantimit të kalendarit turistik, Ministri e Turizmit por dhe Guvernatori i Bankës së Shqipërisë vlerësuan se sektori i turizmit me këtë ecuri do të japë një impakt të mirë në ekonominë e vendit. Të ardhurat nga turizmi janë rreth nivelit 20% të prodhimit brendshëm bruto, duke shndruar Shqipërinë në një nga destinacionet më të preferuara të turizmit në rajon, siç është Greqia ose Kroacia. 3.3 milion që jemi sakt fare turist kemi pritur në këto muajt e parë të vitit, ose 40%. Përkon dhe shumë interesante që shifrat përkojnë. Kalendari turistik TEA, si pas përfajsuesve të qeveris, pritet të vinë në ndimë më shumë se 14 milion turistëve këtë vitë.